الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين فالدريمي تثن الله تتين يكوش بفعل درس صلوات ذا سلامة يان بمحمد صلى الله عليه وسلم ذزرت داشر محمد صلى الله عليه وسلم نهار إشتا دوكانيت مشوك تبات ذا نيسي مفول پر هاكين كوشيس إذا چات شوم شكا فولي پر هاكين كوشيس sa që në fund nuk u nal duke thonë alejkum bijjar, alejkum bijjar, alejkum bijjar. Sa që shokt e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam menduan që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mos peshtin kuishin në hise të trashëgimisë, do të thotë kur ndohet pasunia. Haku i kuishis është shumë i madh, në veçanti këto ditë të izolimit, këto ditë kur njerëzit nuk punojnë, të gjithë nuk janë të barabartë. Për këtë arsye pra, duhet me u interesu se çka i kanë punë të këshit e tonë dhe që shpo i kalojnë këto ditë. E nëse ne solidarizohemi me zveti, do të solidarizohet edhe Allahu atina i koshmi falë me ne. Për këtë arsye pra, ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku ka thonë se shoki më i mirë është çaj, prej të cilit do thotë ki dobi prej tina. Edhe ka thonë këshia më i mirë është çaj, prej të cilit do thotë ki dobi prej tina. Ashtu që janë këto ditë që ka duhet me tregu na shoqërinë që ka kemi me zveti edhe duhet me tregu e këshillëkin që ka kemi dhe thot me zveti. Pse? Për atë syrë se njerëzit nuk janë të njëjtë. Disavi vjen marrë me lymë dhe disavi vjen marrë me thonë që edhe bukë s'kum hongër. Përshka se Allahu dhe gjilën Kurane ka përmenden për ata të cilët janë bura të devotshëm dhe të cilët janë bura me marrë, thot jahsebuhumul gjahilu, agnia e anit të afvuf, dhe thot ignoranti, kujton që ashtë i pasur, a në realitet dhe thot ashtë skamnor dhe ka nevoj, por prej bujaris dhe modestis të cilë dhe thot e ka besimtari, ka të njëherë me të kesh e i vjen marrë dhe këtër mi thonë që nuk ka. E janë këtë ditë shka nuk duhet na me vetë apo me pritën që marrë dikush me në e trokit derën, por ne duhet me u interesu edhe me i vetë vlaznit tonë, me i vetë këshite tonë, me i vetë halgjit që ka i kini punë, të ki kini punë. Pse? Se dora e Allahut është me gjematin, që është të ka arë në hadithin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Por këto ditë, kur njerëzit nuk kanë punë, atëherë i këshirin edhe punë të këshive, këshini, kush dulë, shka boni, shka maraj. E njëherë njona prej gravat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i kishte thonë pejgamberit që kjo gruaja është shumë e mirë, falet dhe agjinon, por e ka një gjest keq, çka nuk janë kuishit rahat prej gjuhës së saj. E pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i paska thonë shoqës vete, ajo për shkak këtij vesit ka më thonë në xhehenem. Ashtu që nuk është më rëndësi këto ditë vetëm se në aspektin material më ndihmu, po është mirë më ndihmu edhe në aspektin shpirtëror, mi u falë fjallë të mira, me u kujdes për ta, dhe mos mi përgoju dhe mos me falë fjallë të këqia, pse se ajo që ka ma shumë të jeshtë nosh njerën, është fjallë e bukur, e pastaj vinë gjana tjera. Për këta syje pra, falë një mirë këto ditë, kur njerëzit kanë nevojë me ndëgju fjallë të mira. Për këta syje pra, solidarizohen me zveti, këto ditë kur njerëzit kanë nevojë për njani tjetërin, dhe nëse mendojnë anë për njani tjetërin, ta dimi se ta Allahu do të jemi të mirë inshallah. Lus Allahu dhul xhelal me na ispun të zemrat, lus Allahu dhul xhelal me na ifal mëkatet, se ndoshta krejt të sprova të cilat po na godasin këto ditë janë pasoj e gabimeve tona. Lus Allahu dhul xhelal me na ifalën, se çaj i cili kërkon falje për gabimet e veta, Allahu dhul xhelal e fal dhe e don atë njeri. Të gjithëve pra, ju tham, Esselamu Aleykum wa Rahmetullahi Barakatuhu, kofshi në mbrojtjen e Allahut, atina i kofshmi falë.